Gratë Kosovë janë të jetu si kur me një kafazë të mbyllta. Veç në opqin kur shkojnë edhe ato kur dalin dit grave. Me dimia një meter. Përshëndetje, dua të jes anonime ju lutem. Unë jam një grua martuar me fmi dhe jetoj jashtë Kosovës. Unë dua vetëm të shprej atë që kanë djej. Besoni, vjen shumë gjina për femrat e gratë Kosovë, që shjetojnë ato si dëmos gratë. O, haj me det haj, shumë gjina për tyne. Pikës pari janë shkelta për të madhit derin voglin. E dyta punjo. E treta, s'kan kër as leje, jo shumë pa kan. Gjithë kohën duhet mi prit mi qu buri ose me madh mi marrë vlavi me shku me bledi qka sene personale. Gjithë ditën rrin t'u i gatu t'u i prit musafir. A buri tine rrin e për kafe t'u i hapsyt mos po shef naj femër. Shumë vështir jeta për to, se di si mund me jetu apo jenë adaptu ma tjeta shtu. Me mujtë kret me i pru jashtë Kosove e me dit pak me i hap syt ato, e jo me jetë ndërkomt burit e vjerive. Këtu na jashtë jena shumë mirë, apo dini moj gra, ju që jetoni jashtë Kosove dinja shqyrin, e ta falëndërëm zotin që ne ka dhanë mundësi me punu, me pas kerin ton, rrugën tone qka dush, me ble, me bo shoping gjdo javë. E ato të shkretat veç kush banë ramet me i quburi a dikush në opqin. Më vike gjina prej konata vëtëmija amo ato prap kryt për pjetë e majshin. Jo do ke jetë amin në Kosovë, amo për gjina se pa dalta pa di qka është puna me njërsen e vetë. Unë për vete se shkryta këtu muri vdu se unë edhe jam mami edhe punoj, edhe shkoj fitness, por ja di shumë zotit. Që më ka mundësu këtë jetë di shumë këtë qardje si të mos për gratë të martume në Kosovë. Se janë si kushërtore të buri, si të martohet qashtu i hypin mi kry i madhe i vogël. Edhe gjithë shumë ju dimoj kush ka nevoj, s'kam që ka të regoj as që ka lidhohem. Po deshta them mos toni si ndimoj Kosovës, as vlaut, as motrës, as kunatës, etjerë, etjerë. Sepse jam shumë gratë mjerushme me jetën, me krasu, me jetën e këtuhit. Për gjina, hajtë ju përshëndes e ishala smart kritika e sharje se vetëm realitetin e thash. Pre dhimbje kam, sepse ato zdin halaku. Gratë Kosovë janë të jetu si kur me një kafazë të mbyllta. Veç në opqin kur shkojnë edhe ato kur dalin dit grave. Me dimia një meter. Gjina a besoni se keqardje kam për to.